Ndërkohë që në spitalin e sanatoriumit kanë humbur jetën 4 persona të prekur nga virusi AH1N1, një tjetër rast i rënd të raportohet në Durrës. Një 67 vjeçar nga ky qytet është shtruar me probleme në rrugët e Frymarrës e më pas mjekët në repartin infektiv kanë konstatuar një rast gripi të rënd. Dyshohet se pacienti është infektuar me virusin AH1N1, por analizat janë dërguar në Institutin e Shëndetit Publik për një përgjigje zyrtare. Në spitalin e Durrësit gjatë ditëve të fundit janë paraqitur 8 persona me raste gripi të rënd, të cilët po mbahen në mbikëqyrje, ndërkohë 60 vjeçari është në gjendje më të agravuar.